Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Përzini hudhër me qumësht dhe do shëroni sëmundjet më të përhapura tek shqiptarët. Qumështi dhe hudhra të kombinuara së bashku munden të tingëllojnë për ju si një kombinimi çmendur, por në të vërtetë ajo është një mrekulli dhe ofron përfitime të shumta shëndetësore. Ju duhet patjetër ta provoni. Ne po ju paraqesim një recetë e cila quhet qumësht hudhre dhe është një ilaç natyral. Ju duhet ta pini atë të ngrohtë. Ju duhet 500 ml qumësht, 10 thelpi hudhër të grirë apo shtypur, 2 deri në 3 lugë çaj sheqer, 250 ml ujë. Metoda: vendosni ujin dhe qumështin në një tenxhere dhe pastaj shtoni hudhër dhe lëreni përzierjen të zjejë në temperaturë të mesme dhe duke e përzier shtoni sheqerin, pieni atë të ngrohtë. Përfitimet e kësaj pije: azma, 3 thelpi hudhër çdo ditë para se të flini heq këtë problem. Pneumonia, merrni qumësht dhe hudhër 3 herë në ditë dhe trajtojeni këtë. Problemet kardiake: kjo pije ju ndihmon të ulni nivelin e kolesterolit të keq dhe të ndaloni mbikësen e formimit, kështu që shëndeti i zemrës bëhet shumë më i mirë. Verdhëza: hudra aktivizon enzimat të mira dhe mëlçia fillon të funksionojë edhe më mirë. Mëlçia jon ka nevojë për shufër në mënyrë që të bëjë detoksin e trupit dhe hudra ka atë shufër. Ai përmban alicin, selen dhe gjithashtu bën më shumë biliare, kështu që yndyra e mëlçisë zvogëlohet. Nëse ju pini qumësht dhe hudhër për 5 ditë, verdhëza juaj do të zhduket dhe djamosja e mëlçisë gjithashtu. Artriti: merreni këtë përzierje çdo ditë dhe zvogëloni dhimbje të tilla ose inflamacion. Pagjumsi: receta e përzierjes së qumshtit dhe hudhrës ju lehtëson ju dhe ju ndihmon që të relaksoheni më shumë. Koll: shtoni shafranin dje në këtë përzierje dhe ju keni kurën e përsosur për kollën. Bëni hudhër, qumësht dhe shafran të indis për këtë qëllim. Hudhra vret baktere dhe nëse shtoni edhe mjaltin, ai do të qetësoj kollën kronike përgjithmonë. Tuberkulozi: qumështi dhe hudra janë gjithashtu të shkëlqyra për tuberkulozin e mushkrive. Përdorni 1 gram hudhër, 220 ml qumësht dhe 1 litër ujë. Përzieni dhe lëreni të zinë derisa të merrni masën, 1/4 e masës fillestare. Konsumoni 3 herë në ditë. Kolesteroli: merrni përzierjen me qumësht dhe hudhër të ngrohtë për 7 ditë dhe kolesteroli i keq do të reduktohet. Mos tretja: një kostisht hudra është një antiseptik që do të thotë se rrit imunitetin tuaj dhe përmirëson tretjen tuaj. Një kostisht qumshti dhe hudra janë gjithashtu te për të shkëllqyera për pastrimin e sistemi tuaj imunitar dhe limfatik dhe largimin e toksinave. Hudra bën më shumë lëngje, tretje dhe ndihmon në rastin e diarres. Nervi shiatik: përzierja e qumshti dhe hudrës e që dhimbje nervore të njohur edhe si nervi shiatik. Ne kemi folur vazhdimisht për hudrën, për vlerat e saj ushqyese, për shijen e shkëlqyrë që ajo u jep gjellrave dhe recetave nga më të ndryshmet, por a e keni menduar ndonjëherë që të përdorni me qumësht? Për shumë njerëz, ideja mundet të tingëlloj si diçka e çmendur, por duke patur parasysh erën tipike të hudrës, por sipas studimeve të fundit, kjo recetë është e dobishme për shëndetin e njeriu. Kjo pije magjike ndikon në përmirësimin e këtyre problemeve shëndetësore. Azma: në qoftë se konsumoni 3 thelpi hudhër çdo natë, ndihmoni rrugët e frymëmarrjes të çlirohen nga toksinat, duke lehtësuar në këtë mënyrë simptomat e astmës.
Verdhëza, hudra e pastur me shufër alicin dhe selen, këta tre përbërës aktivizojnë enzimat të posaçme që eliminojnë toksinat nga organizmi. Konsumi i qumshtit me hudër ndihmon gjithashtu edhe të luftoni verdhëzën. Duke konsumuar rregullisht verdhëza do të zhduket brenda 4 ditësh. Sëmundjet kardiake. Kjo pije ul nivelin e kolesterolit të keq, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe pengon koagulimin e gjakut. Kolla. Hudra ka veti antibakteriale dhe ndihmon në kurimin e shumë patologjive. Një prej tyre është edhe kolla e thatë. Nëse doni mund t'i shtoni edhe mjalt dhe pak ginger për ta bërë akoma dhe më efektive përfitimin e saj. Gjithashtu, qumshti me hudhër dhe mjalt është një kombinim efikas dhe një nga zgjidhjet më të forta tradicionale, sidomos kur bëhet fjalë për mjekimin e personave të rritur. Atëherë, pa pastërtitë e produkteve ushqimore, higjiena e dobët personale, infeksionet, klima e ngrohtë, kohëve të fundit, sjellin tek ne parazitë të cilët gjenden kryesisht në dorë, sidomos në këtë periudhë raportohet një rritje e kësaj diagnoze. Infeksionet parazitare të kësaj natyre nuk janë as pak të ralla në vendin tonë. Shqetësimet që shkaktojnë këto parazitë. Problemet të aparatit tretës, fryerje dhe dhimbje barku të cilat gjasojnë me dhimbje të ulqërës, të përzira dhe të vjella, shkarkim diarreje disa herë në ditë sidomos në mëngjes. Parazitët do bëstojnë organizmin duke sjell probleme në përthithjen e lëndëve ushqyese dhe sidomos të vitaminës B12. Kjo shkakton këputje të fuqishme dhe të përgjithshme. Madje ka shumë raste që shkakton edhe anemi. Parazitët gjithashtu arrin të shkaktojnë një temperaturë të pazakont prej 37.5 gradë Celsius. Kjo është zgjidhja naturale kundër parazitëve në dorë. Kombinimi i qumshtit me hudra është një nga zgjidhjet më të forta tradicionale, sidomos kur bëhet fjalë për mjekimin e personave të rritur. Kombinimi nxit fuqishëm shërimin dhe lufton parazitët. Fal enzimave, antioksidantëve, fosforit dhe vetive antibiotike natyrale të hudrës, ja çfarë ju duhet. Gjysmë litër qumësht, 10 thelpi hudhër, 1 grimc piperi zi dhe gjithashtu mjalt. Në një tenxhere hidhni qumshtin dhe shtoni në të çerek litri ujë. Shtoni hudra të shtypura dhe lëreni të zdjenjë. Përzieni kombinimin dhe lëreni të vlojë derisa të avulloj ujë. Hiqeni nga zjarri, filtrojeni dhe lëreni të ftohet. Shtoni mjaltin dhe piperin. Çdo ditë duhet të pini nga 250 ml të këtij kombinimi, esëll në mëngjes, një orë para ushqimit. Trajtimin vazhdojeni për një muaj derisa të shikoni përmirësim të plotë. Ju mundet të zgjidhni ta përdorni këtë zgjidhje dhe si parandalues duke ulur dozën në 100 ml në ditë. Përdorni sa më shumë limon, hudra, vaj ulliri dhe uthullmolle të cilat kanë veti shumë të fuqishme kundër parazitëve. Gjithashtu duhet të keni kujdes me peshqirët, mbulesat e çarçafit, shtratit dhe veshjet me të cilat bien në kontakt me njerëzit të prekur nga parazitët. Para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Nëse ndonjë prej përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos t'i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Njoftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.